Foto e parë Luizit si ambasadori pjesë energjike Golden Eagle është parë edhe në Madrid në një stacion autobuzi. Rikthimi i Luizit në kompaninë Golden Eagle u bë lajmi ditës në showbizin shqiptar, sa hashtagu Golden Luiz u bë më njëherë trending numër 1 në rrjetin social Twitter. Ky rikthim vjen me një dizajn të ri ku në kanaçën e pjesë energjike Golden Eagle tashmë gjendet e stampuar edhe foto e Luizit, çka e ka bërë edhe më virale. Pas ndjekësit e shumë të Luizit postojnë video ose foto anë këmbotës, teksa konsumojnë pjenë energjika. Kështu bannerin e posterit të Luizit me pjenë energjike Golden Eagle në Madrid e kanë gjetur fansat e postuar në faqen mbështetëse për këngëtarin.